Vivano në tempurin e vetë, ta dhurojmë Zotin. Vivano në mbledhjet vlazrore, ta dhurojmë Zotin. Lavdi ati, lavdi ati, ta dhurojmë Zotin. Lavdi ati, lavdi ati, ta dhurojmë Jezusin. Hyjnore në tempullin e vet, ti këndojmë Zotin. Hyjnore në mbledhjet vlazrore, ti këndojmë Zotin. Himne ati, himne ati, ti këndojmë Zotin. Himne ati, himne ati, ti këndojmë Jezusit. Paqja dhe gëzimi i Zotit Jezus, të dashur vëllezër e motra, qofshin me të gjithë, po vihemi me paqet e zemrës në praninë e Zotit, e qojmë mendjen tonë të Zotit, ndalemi për pak qaste. Nga aktivitetet tona, marim frymë thellë, edhe gëzojmë për pak qaste me Zotin, gjejmë pushim me Zotin. E kështu po lusim së bashku Kurorëzën e Mëshirës Hyjnore. E falenderoj Zotin për këtë mbledhje vllazërore, për të gjithë ju që jeni bashkuar nga gjithë bota. Jemi në lutje të shumë njerëzve, në të vërtet kam porositur morgesha me shtarë që të lutën për ju. Ju kam thënë se sot kam folë me një morgesh e cila na ka siguru lutje. Ju kam thënë se janë shumë që ndjekin live lutjet tona e marrin pjesë në këto takime. Kështu jemi me të vërtet në zemër të kishës, në lutje të kishës, edhe ecim për para me gëzim në zemër, e me forcën e Zotit. Si kur se thot një psalm, gëzimi i Zotit është forca jon. Gëzimi i Zotit është forca jon. Është mirë që këtë fjalë të psalmit ta përsërisim shpesh herë, gjatë ditës edhe gjatë jetës sonë. Thot kështu, gëzimi i Zotit është forca jon. A dini si bëjnë në klasin e parë mësuesit, i nxisin nxënësit fëmijët e vegjël që të përsërisin fjalët që t'i mbajnë mend për gjithmonë. Atëherë edhe unë dëshiroj si me fëmijët e vegjël të ndaj me ju këtë fjalë e të përsërisin: gëzimi i Zotit është forca jonë. Gëzimi i Zotit është forca jonë. Gëzimi i Zotit është forca jonë. Besoj se unë juftoj që aty ku jeni edhe me zënë, nëse ka fëmijë që jenë duke ndjekur, nëse ka edhe të rinj ose të rritur, të gjitha moshat edhe pleq, përsërisni këtë fjalë me mua, me zë: gëzimi i Zotit është forca jon. Gëzimi i Zotit është forca jon. E me të vërtetit shof gëzimi në zemrat tona. Në emër të Atit e të Birit e të Shpirtit Shenjt, amen. Ati ynë që je në qiell, u shenjtërof të emri ytë, artë mbretëria jote, u bëft vullnesa jote, si në qiell, ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jepë sot, na i falë faret tona, si falë në të kërë tanë, mos në ndërë të bimë të ndimë, por në ndërë në të keqë, amen.
Po shose janë rreth 40 familje, vlezër e motra, në këtë lutje. A thu do t'ishte më bukur që gjithë se i cili për ju shtëftoj edhe një familje tjetër e të bëhemi 8 vjetë sot? Kam shumë merak që shumë familje shqiptare të mblidhen në këtë lutje. Kura, jo ftoni edhe të tjerë, jemi akoma në fillimin e lutjes. Ftoni e të afërmit tuaj, ftoni njerëz me të cilit nuk keni folur tash sa kohë. Ftoni njerëz që janë largë, që janë afër, që të përfshihen në lutje. Ftoni meshtarë e murgesha. Ftoni në përfaqe të ndryshme në për grupet e internetit, në mënyrë që të jemi shumë familje shqiptare nga gjithë bota për të lutur së bashko këtë kurorëz dhe mëshirës hyjnore. Nëse të gjithë ftoni edhe vetëm nga një, bëhemi 8 vjetë. Mjafton të nxisni vetëm një për të përfshirë në këtë lutje dhe bëhemi 8 vjetë. Dhe është gjë e madhe, është bëhet një familje madhe kështu. Por kanë nevoj për nëzitje nga një herë, vlejzër e motra. Nëse nuk kanë nëzitje, atëherë nuk përfshihen. Kanë nevoj që dikush tiftoj. Edhe neve nga kanë ftuar në këtë lutje. Edhe neve nga kanë shpalur lajmin e mirë. Edhe ne kemi marë prej një tjetri. Kështu edhe ne do t'ja shpalim një tjetri. Të falemi Mari, hire plote, zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku të ndjezusi. Shënke margina na i ty, dhe të përnjë në këtarë, të ashtë në kjo të dyrë të sonë, amen. Besoj në hyj, atin e gjithë pushtetshë, kryuesin e qjelit e të tokës, e në Jezu Krishtin, birin e ti, një të vetmin zotin ton, i cili u zonë për virtyt të shpirtit shenjë, u lindë prej virgjërës Marijë, pësoj mundimet nën poncin Pilat, u vunë e kryq, vdit që u varros, zbriti në therë, të tretën ditën gjallë së vdekuri, unë gjitë në qjel, rinë të djath të hyj, ati të gjithë pushtetshëm, andej do të vi për të gjykuar të gjallët të vdekuri, besoj në shpirtin shejt, kishën e shejt katolike, shëqërin e shenjtërve, faljen e mëkateve, ngjalljen e korpit dhe jetën e pasosur. Amen. Sa bukur do të ishte që edhe shokët e mi të shkollës, që nga klasa e parë e të gjithë kohës shkollore që i kam njohur në jetën time, të mund të lidheshin në këtë grup të lutjeve. Janë të gjithë të martuar në përbotë, që kanë bërë zgjedhje për jetën në shkollë. Dash Zoti që edhe shokët e mi të shkollës, mësuesit e mi, kam vënë re se ndonjë është lidhur edhe në këto ditë. Dash Zoti që të na bashkoj kjo lutje të gjithëve. Na ka shpërdar emigracioni, por na bashkon lutja. Na bashkon lutja, na bashkon te në Krishtin Jezus. Atë jam shueshëm. Po ta kushtoj trupin, gjakun, shpirtin dhe hinin e birit tënd fort të dashur dhe Zotit ton Jezu Krishtit. Për shpërblim të mëkateve tona dhe të botës ndarë. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Mëshirë për ne dhe të botën ndarë. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Mëshirë për ne dhe të botën ndarë. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Mëshirë për ne dhe të botën ndarë. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Mëshirë për ne dhe të botën ndarë. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Mëshirë për ne dhe të botën ndarë. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Mëshirë për ne dhe të botën ndarë. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Mëshirë për ne dhe të botën ndarë. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Mëshirë për ne dhe të botën ndarë. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Mëshirë për ne dhe të botën ndarë. Për hir të mundimeve të ti plot dhimbje. Mëshirë për ne dhe të botën ndarë. Fati jam shuaj, po ta pushtoj trupin, gjakun, shpirtin dhe hinin e birit tënd fort të dashur dhe Zotit tonë Jezu Krishtit. Për shpërblim të mëkateve tona dhe të botës mbarë. Për shpërblim të mëkateve tona dhe të botës mbarë.
mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hirë të mundinëve të ti plot vendje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hirë të mundinëve të ti plot vendje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hirë të mundinëve të ti plot vendje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hirë të mundinëve të ti plot vendje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hirë të mundinëve të ti plot vendje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hirë të mundinëve të ti plot vendje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hirë të mundinëve të ti plot vendje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hirë të mundinëve të ti plot vendje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Atë jam shueshëm, po ta kushtoj trupin, gjakun, shpirtin dhe hyjnin e birit tënd fort të dashur dhe Zotit ton Jezu Krishtit. Për shpërblim të mëkateve tona dhe të botës mbarë. Për hirë të mundimeve të ti plot vendje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hirë të mundimeve të ti plot vendje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hirë të mundimeve të ti plot vendje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hirë të mundimeve të ti plot vendje. Ki mëshirë për ne për botën mbarë. Për hirë të mundimeve të ti plot vendje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hirë të mundimeve të ti plot vendje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hirë të mundimeve të ti plot vendje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hirë të mundimeve të ti plot vendje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hirë të mundimeve të ti plot vendje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hirë të mundimeve të ti plot vendje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Atë janë shurëshën, pa ta kushtoj trupin, gjakën, shpirtin dhe hyjnin e birit tënd fort të dashur dhe Zotit ton Jezu Krishtit. Për shpërblim të mëkateve tona dhe të botës mbarë. Për hirë të mundimeve të ti plot vendje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hirë të mundimeve të ti plot vendje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hirë të mundimeve të ti plot vendje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hirë të mundimeve të ti plot vendje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hirë të mundimeve të ti plot vendje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hirë të mundimeve të ti plot vendje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hirë të mundimeve të ti plot vendje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hirë të mundimeve të ti plot vendje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hirë të mundimeve të ti plot vendje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hirë të mundimeve të ti plot vendje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Atë jam shueshëm, po ta kushtoj trupin, gjakun, shpirtin dhe hyjnin e birit tënd fort të dashur dhe Zotit ton Jezu Krishtit. Për shpërblim të mëkateve tona dhe të botës mbarë. Për hirë të mundimeve të ti plot vendje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hirë të mundimeve të ti plot vendje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hirë të mundimeve të ti plot vendje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hirë të mundimeve të ti plot vendje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hirë të mundimeve të ti plot vendje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hirë të mundimeve të ti plot vendje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hirë të mundimeve të ti plot vendje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hirë të mundimeve të ti plot vendje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hirë të mundimeve të ti plot vendje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hirë të mundimeve të ti plot vendje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. O hy i shenjt dhe i gjithë pushtetshëm, i shenjt dhe i pavdekshëm. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. O hy i shenjt dhe i gjithë pushtetshëm, i shenjt dhe i pavdekshëm. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. O hy i shenjt dhe i gjithë pushtetshëm,
I shejt dhe i pavdekshëm. O gjak e uj, që është për theve prej zemër se Jezu Krishtit, si burimi mëshirës për ne. O gjak e uj, që është për theve prej zemër se Jezu Krishtit, si burimi mëshirës për ne. O gjak e uj, që është për theve prej zemër se Jezu Krishtit, si burimi mëshirës për ne. O Jezus, unë besoj në ty. Zoti është i dhimbshëm dhe i mëshirshëm, i ngadalshëm në zemërim dhe plot botësi. Të lutemi, o hyj, mëshira jote s'ka mbarim, edhe jote është e pashtershme, sille shikimin tënd të mëshirshëm mbi ne, shtoje në ne veprën e mëshirës, që mos të dëshpërohem jashtë në tundimet më të mëdha, por gjithmonë me shpresë të madhe, të mbështetemi në vullnetin, dashurin dhe mëshirën tënde të shenjë, në për Zotin ton Jezu Krishtin, mbretin e mëshirës, që me ty dhe shpirtin shenjë, e tregon mëshirën në shekuj të shekujve. Amen. Një ati ynë të falim i Mari dhe lavdi atit, në ndërë të trinisë së shenjë, si pas njetit të shenjë të atë papë, për të gjithë meshtarët e kishës katolike, dhe për të gjitha nevojat e kishës. Ati ynë që e në qilë, u shenjë të roftë emriët, hartë mbretëria jote, u bëftë vullnesa jote, si në qilë ashtu në tokë. Bukën tonë të përgjithshme na e sot, na i falë fare tona, si i falë në e fajtore tanë, në mos në lërë të dhjën në të ndimë, por në lërën nga i kishë, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti barku të ndjezusi. Shenkja Marina, na i ty, të të për ne në katarët, tash në fjo të vdekjes ton, amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Si ka shenë në fjo dhe masë të tash të për të mone jetës, amen. Zemra e Krishtit Zotit ton, zemra Zojës nënës son, nëna Jeruzalemit të ri, Zoja e këshillit të mirë. Shenjtja Monika, që është sot, dërgo Zot, o provani hyjnore, në bekoft hyj gjithë poshtetshëm, në ruajt prej çdo të keqeje, e në përcjellët në jetën e pasosur. Leta bekojmë Zotin. Bekojeni Zotin, gjithë ju shërptorët e Zotit, ju që banoni në shtëpinë e Zotit, për të gjitha ditët e jetës, drejtin altoni duar, falenderoni Zotin, ju bekov Zoti hyj Izraelit, që krijoi qelin e tokën. Ju bekov Zoti hyj Izraelit, që krijoi qelin e tokën. Të dashur vëllezër e motra, të gjithë neve që ishim të pranishëm, në ndimoft kjo lutje e kurorëzës së mëshirës hyjnore. E falenderoj Zotin edhe për ato vëllezër e motra, që i kemi vëllezër e motra në Zotin, në të njëjtin Zot, që nuk janë të fesë katolike dhe që janë bashkuar me ne në këtë lutje, ose që kanë ndodhur rastësisht në këtë lutje. Edhe atyre ju uroj çdo bekim në Zotin, çdo bekim për jetën e tyre dhe për familjarët e tyre. Urime të gjithëve dhe një pasdite të shenjtë. Qoftë lëvduar Jezu Krishti. Gjithmonë jetës.